Jihadistët e ISISit pretendojnë se qëndrojnë pas sulmit të natës së vitit ri në klubin e natës Reina në Turqi, në të cilën u vran 39 njerëz. Sipas BBC-s, organizata terroriste ka publikuar një njoftim në të cilën thonë se ushtari Hero e ka kryer masakrën gjatë festimeve të vitit të ri. ISISi edhe më parë është akuzuar se qëndron pas sulmeve në Turqi, të cilat ndodhen gjatë vitit që shkoi. LSDM-ja vendosi lule në varin e presidentit të parë të Maqedonis, i cili ndërroi jetë para 5 vitesh në datën 1 janar. Mirë po, asnjë institucion tjetër nuk e ndërroi Kiro Gligorovin, njeriu i cili përshkruhet si arkitekti i pavarësisë së Maqedonisë. Nga janari e deri në dhjetor të vitit që shkoi, AKE-ja ka zgjidhur 918 konteste të përdoruesve të shërbimeve të telekomunikimit. Ankesat i referohen lartësisë së faturave dhe cilësisë së shërbimeve. Më së shumti qytetarët janë ankuar për shërbimet e One VIP dhe më pas për shërbimet e Telekomit të Maqedonisë. Avioni me 35 diplomatë rusë, të cilët administrata e Obamës i dëboi nga SBA-t, ateroi në aeroportin e Moskës, njoftoi agjencia TASS. Pas kësaj, edhe pse shefi rus i diplomacisë Sergei Lavrov kërkoi dëbimin e 35 diplomatëve amerikan si kundërmas, presidenti rus Vladimir Putin refuzoi ta zbatojë këtë kërkesë, me arsyetimin se ai dëshiron stabilitet midis dy shteteve.